Emisioni për puthën është aktualisht reality show me shikueshmërinë më të lartë nga publiku shqiptar. Por jo vetëm. Duke qenë se emisioni ka në fokus dashurinë, krijon shumë konflikte dhe zënka midis konkurrentëve. Subscribe channelin Shqipe që të informoni të parët me lajme nga showbiz. Aje që të razoj ujrat në përputhen, ishte Gladiola Zenelaj, e cela fitoj në mënyrë direkte vëmendjen e publikut. Ndërsa Jasmina, Sara dhe Ola janë treshja që ju rol herë kanë pasur debatet e ashpra. Por, së fundme, Jasmina, Sara dhe Ola janë shfaqur në një salon bukurie në kryeqytet, ku publikuan disa video në të cilat duket qartë se ujrat midis Jasminës dhe Olës janë qetësuar dhe se pushojnë sërish shoqërinë e njëra